transmetimin e drejt për drejt këtu në Report Televizion dhe ndajmë së pari ngjarjet kryesore deri më tani. Një grua cila ishte punësuar për pastrimin e një shtëpie tek zona e liçenit Thatë në kryeqytet, në bashkëpunim edhe me djalin e saj, kanë realizuar një super grabitje nga lek kesh, makina Florinje Bijou me një vlerë totale rreth 120.000 euro. Një tjetër person, identiteti i cilit ende nuk bëhet i ditur, është arrestuar si dyshuar për vrasjen e 31 vjeçarit nga Kuksi Virsar Cengu në lokalin në Kobra në Prizren. Një 36 vjeçar turk i dënuar me 25 vite burgim për trafikim droge, vjedhje me armë dhe krime kundër personit ka rënë në prangat e policisë. Kersim Sedal tentoi të hyjë në Shqipëri nëpërmjet pikës kalimit kufitar të Morinës, një tjetër turk po ashtu është kapur edhe në Rinas. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka dënuar ashpër ngjarjen, ndërsa ka bërë thirrje që institucionet e Kosovës të bëjnë një tim plot për krimin e neveritshëm dhe që drejtësia të vihet në vend. Pas ditën e djeshme janë plagosur me armë zjarri dy të rinj serb në Kosovë. Juventusi dhe Interi do të zbresin sot në fush për javën e 17-të të Serie A. Zonja e vjetër pak ditën parë mori fitoren e 7 radhazi në kampionat dhe kundër Udinezes do të tentojë të tetën. Interi luan në transfert ndaj Monzës. Erozioni po gryen vijën bregdetare të Vjosës e Shkumbinit, si pasoje e përparimit të detit deri në 800 metra në brëndësi të tokës. Problem situata është në Semën ku janë dëmtuar edhe biznese. Liçenet akullanjore të Lenijës dhe Maja e Valamarës, një pikë përbashkuese mes Maliqit, Pogradecit dhe Gramshit, janë zona me super potencial për zhvillimin e turizmit të natyrës.